Përshëndetje shikues të nderuar dhe mirë se erdhët në emisionin tonë të Drejt për Drejt Kontakt. Kësaj radhe kemi vendosur të diskutojmë për një drejturi e cila mua merr mendje që nga gjithë televizionistët, nga gjithë qytetarët e Prizrenit janë në dieni sepse çdo ditë shohin që në shtetin e Prizrenit është duke rregulluar diçka, është duke ndërtuar diçka apo mund të themi është duke prishur diçka që është ndërtuar pa leje. Pra është fjala për drejturinë e inspektorateve që mund të themi që është njëra ndër drejturitë e cila mund të lirisht të quhet drejturia më sukseshme sepse ka nisur të vënë një rregull në shtetin e Prizrenit. Mirë po, çfarë rregulli është duke vënë dhe sa është duke ecur përpara kjo drejturi? Ne në studion tonë kemi të ftuar pikërisht drejtorin e kësaj drejturie, zotin Bedri Bytyçi. Zoti Bytyçi, mirëmbrëma dhe mirëserdhat. Mirëmbrëma, mirë se gjetëm. Keni qenë në emision këtu tek ne, por atëherë kanë qenë ditët e para të marrjes së përgjegjësisë suaj në këtë drejturi. Si ka ecur puna nga ajo kohë deri më sot? Po, është e vërtetë që ne kemi qenë edhe disa herë, disa programe, zakonisht në programin e mëngjesit, po tek jo tani veç po është radha 2 që jemi. Realisht mirë, drejtoria jonë po vazhdon me prioritetet, aktivitetet që kemi pas zotimet tona, që në fillim që jemi zotu para qytetarët Prizrenit, para qytetarët komunës tonë, sepse do të vazhdojmë që të përfundimisht të vendosim një rend në qytetin tonë. Kemi vazhdu me aktivitetet, me prioritetet, dhe nuk e kemi ndërmend të ndalojmë për asnjë moment, për asnjë qast. Për momentin po shihen disa rregullime, i shohim jo prishje, por rregullime të hapësirave komunale. Cila është kjo pjesë ku jeni duke për momentin duke rregulluar? Po tani realisht kjo nuk është diçka që është filluar këto ditë. Ne momentalisht ndodhim në rrugën Vesli Klark, në lagjin Ortakoll, njërën nga lagjit më të bukura të qytetit Prizrenit dhe që nga ardhja ime në krye të drejtorisë inspektorate në dikasterin që unë drejtoj, e kam pasë si prioritet lirimin e hapësira publike. Dhe kjo ka qenë nga ato pika që unë jam fokusu që është në fillim, mirë po për shkak që ne nuk kemi deshtë në ngutim që ti zamë në pozitë palakmushme ata banorë ose ti vështërsojmë biznesin aty për aty, diku që nga fillimi muajt maj, ne i kemi njëftu ata banorë, i kemi ba matin gjeodezike dhe kemi pa se cila është realitetin atë zonë aty, cilat janë pjesët që momentalisht shfrytëzohen nga ata banorë, dhe ne kemi lanë që ata gjatë gjithë sezonit verore që të vazhdojnë të punojnë pa i të razuvare, dhe tani në këtë ku, kur po i përfundojmë, do të thotë vitin, kur fillot bjen ritmi përshkak të vetë sezonës që po afrojmë drejtë sezonës dimërore, ne kemi konsideru që është koha ma përshtashme që të fillojmë me rregullimin e kësaj. Edhe pas një debati cili realisht ishte i panevojshëm në kuvendin e komunës në asamblinë komunale, ne ju tregum të gjithë edhe kuvendarëve në seancën e fundit të kuvendit komunal, po edhe atyre banorëve se shfrytëzimi në formën aktuale është i palishëm dhe nuk ka mundësi të vazhdojnë këtë formë. Dhania si që kërkonin ata dhe një grup deputetës nga partitë ndryshme që kërkon që t'i dham një në shfrytëzim, është i kundërligjshëm, sepse çdo pronë komunale menaxhon kuvendi i komunës dhe duhet të qitet në asamble, duhet të shpallet në ankand, dhe kështu që nuk kishte hapësirë që të veprohet ndryshe. Moment kur diçka del në shpallje publike, dalin në ankand ato hapësira publike për të dhënë qira, nuk e dim se cili mund të jetë epilogu. Jo tip se ke shfrytëzuar deri tani, po mund të vijë dikush tjetër që ta shfrytëzojë ose të jep 10 cent më tepër se sa oferta juaj që keni qenë deri tani, dhe ligjërisht i takon atij. Prandaj ne nuk kemi dëshirë të hymë në këto pazar ose të vështirësojmë punën e atyre banorëve. Ne kemi konsideruar se veprimi më i mirë mundshëm është të mbrohen planet detale rregullative, sepse ajo zonë ka një plan detaj rregullativ. Jo një plan që ka më të bukurën, më të mirën qytet i Prizrenit, por ndoshta më të mirën në gjithë Kosovën. Dhe kemi konsideru që aja hapësirë, aja zonë e meriton të jetë ashtu siç ka qenë me plan rregullativ, një zonë e gjelbër, një zonë ku qytetarët do të dalin, do të asisë, sepse çdo ditë më pak qytetet tona, qyteti Prizrenit kanë hapësira të gjelbërta dhe ne konsiderojmë që një pikë shumë e ndjeshme e zonë aty, që të krijojmë një pjesë ku qytetarët tonë do të dalin, aq më tepër të gjithë ata banorë dhe vetë ata banorë të cilët e kanë shfrytzuar dhe sot do të kenë përparësinë kryesore për ta shfrytzuar dhe për ta pasur. Ne nuk i kemi lanë asgjë keq ata banorë, sepse hyrja, kyçja në shtëpitë e tyre është nga ana sipërme, jo nga kjo pjesë që është shfrytzuar, dhe konsiderojmë që
është prit mirë dhe nga vetat e banorët, bili njëri nga ata na ftoi ditë kur filluam të bëm rënimin atyre mureve, pengesa, platove të betonit për një kafe dhe ne i premtuam një aktivist shumë i dallum që generalisht u ndjeva keq, në tha mos jet korrupsion ky që do t'i japim nga një kafe ose nga një lëng, dhe ne pranuam me kënaqësi sepse edhe ai u shpreh vetë që ne kemi prit këtë ditë, jemi qenë vetëdijshëm që nga e ditë kur kemi pa, dhe realisht po të them, banorët e kanë prit mirë. Kemi përfunduar me fazën e parë, do thotë me rënimin atyre mureve, pengesave, rrethujave të cilat kanë qenë, dhe nga hona vazhdojmë me rënimin e mbi 10 objekteve të cilat janë aneks ndërtesa, lokale apo të tjera, dhe do të shkohet deri aty ku është pruna publike. Do thotë asnjë 1 cm nuk do të jetë i pakthyeshëm, i pa realizueshëm, do thotë nuk ka asnjë 1 cm që do të jetë në diskutim. Çdo gjë do të kthehet në vendin ashtu siç ka qenë projektuar që nga fillimi i asaj lagjës kur ka filluar të ndërtohet. Si është gjendja me pronat tjera komunale që posedon komuna e Prizrenit? Realisht ne nuk kemi ndalë, gjatë gjithë kohës kemi vazhduar që të shohim ku kemi prona publike, ku ka uzurpime të tilla, kemi mjaft uzurpime, kemi mjaft të kalime, kemi mjaft shfrytëzime, ndoshta të palishëm ose thëmë edhe krejt uzurpime ashtu po diku me dije, diku pa vetë dije, diku me dashje, pa dashje, diku ndoshta me dije në institucione komunale, por realisht tani është koha, është momenti që ne do t'i kthejmë njën nga një, rast pas rasti të gjitha, do t'i kthejmë pronën publike tek zëtruset e saj, tek qytetarët e komunës Prizrenit, sepse ata janë pronarë të asaj. Të gjithë qytetarët e Prizrenit janë shfrytëzues të hapësira publike dhe ne kemi premtuar që nga ditët e para se hapësirat publike do të jenë prioritet për drejtorinë tonë, pa lëhonash asnjë sektor tjetër. Në kohën kur ju erdhët në krye të kësaj drejtorie, patën filluar pak më përpara disa ndërtime të quajmë anekse nëpër komplekset banesore, siç janë në lagjën Bashdarana apo në lagjën Ortakollit. Patët premtuar se ato do të rënohen së shpejti. Çfarë ndodhi me to? Po, realisht ne pas shqetësimit atyre banorëve, ju dham drejt, ju dham një kusht që ata të shfrytëzojnë gjitha mjetet juridike dhe pas shfrytëzimit të tyre, ata bën ankesa në Ministrinë e Mjedisit dhe Planifikimit Hapësinor. Javën e kaluar kishëm një komision nga Ministria e Mjedisit dhe Planifikimit Hapësinor, gjithsesisht inspektor të ministrisë, ishin në protokoll, dalën dhe i vrejtën i panë të gjitha të ndërtime, panë lagjën, disa nga ta u mahnitën që ishë paska kësi projekte, kësi lagjët bukra qytetit e Prizrenit, dhe kërkesat e banorëve janë negative. Do thotë të gjitha kërkesat e tyre janë refuzuar dhe ndetet në vazhdim pas që ne do t'i përfundojmë rrugën në Vesli Klark, këtu ku jemi tani duke bërë ndërhyrjen, kemi disa obligime tjera dhe sa po të përfundojmë ato ne do të vazhdojmë aneks për aneks, balkon për balkon të gjithë Ortakollin, më pas se do të kalojmë në Bashdarhanë dhe gjithandaj ku ka mbi ndërtime, uzurpime, te kalime, do thotë të gjitha ato të cilat nuk i lejon ligjit, nuk i nënshtrohen ligjit për trajtimin e ndërtimeve pa leje, pa dyshim që do ta kenë fatin e njëjtë. Zoti Vigjici, ka shqetësimin nga banorët, nga disa të cilët kemi pas kontakte ne si televizion, se i përket lokaleve afariste që janë pronë komunale, por që ipën me qira në qytetarëve Prizrenës. Mirë po flitet se kanë nga qytetarët Prizrenës të cilët marrin shumë lokale në emrët e tyre, pastaj ata japin me qira të tjerëve. Sa është se kjo dukuri e pranishme në qytetë? Sa është e vërtet kjo? Realisht mund të kenë, dushtë nga to, por me prunat komunale, me në gjenë administrata, në kuatët administrata është komisioni prunës, ata me në gjenë, ata miren me shpallin e tendera, gjarët, në qa dhanin me qera, në këtë rast e objekteve lokaleve komunale, dhe realisht nuk e di, po mund të ketë shqesime tila, mund janë legjitime ato, por tani kim një komisioni cili po mirët më edhe me dhanin me qera dhe shqeqime këtyre kontrata, dhe besoj që edhe të kjo do të ketë një përfundim matë mirën të mundshme që do njëherë ka pas komuna Prizrenit. Sektori për mendoj që është ndoshta edhe pak e cili pak më tepër ka pasur edhe në interesin e qytetarëve sektori ndërtimtarisë, sidomos tek shtëpit private, po tek edhe ndërtesat të mëdha. Si ka qenë gjendja këtë vit, këtë sezon verore? Duket ka pasur pak më tepër rregull se sa vitet e kaluara sa i përket ndërtimeve, pa marrin e lejes apo
dhe një obligim tjetër që të kanë dashur paguen? Realisht, mos do të flasë për vitet e kalume, nuk e di se si ka qenë gjendja, por këta 8 mujë që unë drejtoj drejtorinë e inspektoriatëve, sektori ndërtimit ka qenë një nga prioritetet e mija dhe vazhdimisht dhe zbashku me inspektorët e ndërtimit, jemi marë land për land, ras pas rasti dhe në këtë aspekt jam shumë i knaqën sepse gjërat janë duke ranë në binarë. Tani veç jemi përfundimin e sezonës ndërtimit, duke mbështet do të thotë duke ditë gjendën në cilën ndodhim me kuhën, sepse ne tani veç po shkojmë në sezonën e dimrit dhe vendi ynë pa dyshim që goditën nga rrymat të ftohta dhe sektori ndërtimit veç fillon të bie gradualisht ose mos themi që mund të pushoj fare për një kohë. Dhe unë shfrytëzoj rastin që të gjithë ndërtuesve, të gjithë pronarëve që të cilët kanë vendosur që të ndërtojnë shtëpi, të shfrytëzojnë këtë kohë, të mos thonë se ne ja erdhi pa prej gadit, ja erdhi pa prit, do ta bëj shtëpinë, do të filloj ndërtesën, do të shfrytëzojnë kohën e dimrit, pranverën e hershme që të bëjnë rregullimin e dokumentacionit të tyre për ndërtim, që në moment kur do të hapet sezona ndërtimit, të janë të gatshëm me gjithë dokumentacionet, leje të gjitha ato. Dhe padyshim që do të ketë një rregull, do të ketë një vazhdimsi të kësaj që kemi, ne do ta kemi prioritet. Pse do ta kemi prioritet? Sepse është njëri nga sektorët më ndjeshëm, më të kushtueshëm. Diku ku pa ndërhyjmë pastaj, masi që është ndërtu diçka, kosta po jetë shumë e madhe. Qoftë rënimit për vetë një komunën, qoftë edhe për investitorët, me gjithë se të gjitha rënimit që janë bënë dhe që po bënë, do të fatorohen ndërtuzve, do të fatorohen pronarve të cilët kanë bënë ndërtimit që bjenë kundërshtim me ligjin, dhe në bëthire që të vinë, të bashkëpunojnë, të jemi sepse ndërtimi nuk na, komuna nuk është vetëm e ynja, ndërtimi nuk na takon vetëm ne. Në ndërtim kanë të gjithë një qasje të barabartë ose kanë një përgjësi, ta themi më mirë, sa kanë inspektorë të ndërtimit, aqë kanë pronarët se cilët kanë vendosë të ndërtojnë, po aqë ingjinerët, arkitektët, sepse kanë përgjësi në tyre. Ne kemi 2-3 raste kur ingjinerët binë ndesh me planet regulative të qytetit Prizrenit, binë ndesh me projektimet e tyre. Pra ndajë në bëthirë edhe këtyre që t'janë më bashkëpunos të qëqojnë ligjet, regulorët, ozimet administrative cilat janë fuqi, dhe që të mos kemi ndëshkimet, mos kemi pasuja më të mëja që mund t'jenë më të kushtushme se sa që kanë qenë dhe rritani. Jënë të qitë e zonët në kuadrat të komunës Prizrenit që mund të pajisin qytetarët me leje për një ndërtim të shtëpisë? Jo, realisht për shkak disa procedura, themi ndoshta dhe burokratike, për shkak disa procedura që po marrin ku, që do të kalojnë disa procedura. Ne kemi mirë pak mrapa në disa lagje, si që është Baramcure dhe lagja Barotana apo Petrova, kjo pjesa Knina, dhe realisht po ndihem keq aty kur po i ndalojmë qytetarët të bëjnë ndërtime, sepse ne kemi ngjesë mrapa dhe po shpresoj që gjatë kësaj kohës edhe ne që me pranverë të jemi të gatshëm, sepse një pjesë e tyre më veç është ka përfundimi planeve regulative, një pjesë tjetër janë shpall oferta të ndërsit mirët dhe po shpresojmë që edhe ato të jeni gati dhe pastaj do të kemi hapësirat mjaftueshme dhe vend për të ndërtu paqë sa ka nevojë qytetarët e komunës Prizrenit për disa vite në vazhdim, do thotë ne nuk do të kemi nevojë që të kemi zona më të gjera për ndërtu sepse përfshinjet të gjithë qytetit, do thotë do të kemi hapësirat mjaftueshme për ndërtim. Po çka nëse deri në atë kosa derisa të rregullohet kjo formë e rregullimit të urbanizmit, çfarë do të ndodhë me kërkuesit që bëjnë kërkesë për lejen ndërtimit të shtëpisë? Do të mundësohet ndo një formë apo do të ndalohen rrepsisht? Po, realisht, në disa raste kemi ndihmu, jemi mundu që të ndihmuje me gjithë kusht, duke marrë edhe, duke dalë të ushequ, duke marrë edhe ingjinerë të urbanizmi, zyrtarë të urbanizmi, të i pa a bin ndesh me planet regulative, duke dhe në vijat e përgjithshme, kushtet e përgjithshme që të bajnë ndërtim, por aty ku në ka plane regulative, unë e bëjë thire gjithë qytetarët Prizrenit që të mos vazhdojnë, sepse aty ku s'ka plan regulativ, ndalohet ndërtimi, se mund tjetë ajo zonë që të këtë një destinacion tjetër, do thotë. Dhe kështu që ne jemi detyruar që të ndalojmë të gjitha ndërtimet dhe aty ku s'ka, dhe aty ku ka që janë jashtë kriterëve, janë jashtë rregullave të planeve regulative, dhe mendoj që ka pasur një mirë kuptim, kemi pasur një mirë kuptim të gjithë qytetarët e Prizrenit, kemi kaluar këta 8 muaj mirë, kemi kaluar jashtëzakonisht mirë dhe po shpresojmë që të vazhdojmë edhe më mirë, edhe më tepër që t'i koordinojmë, sepse pasuria është e tyre. Ne jemi të obliguar të respektojmë ligjet në fuqi dhe
Tani nuk kemi edhe hapësira tjera. Nuk kemi edhe hapësira për të leju të bëha ndërtime tila, sepse edhe ligji i trajtimit të ndërtime pa leje nuk e merë këtë periud më. Ai e ka fundin e trajtimit të ndërtime deri me 30 gusht. Çdo objekt që është ndërtu deri me 30 gusht i nënshtruat ligjit për... i nënshtruat... çdo objekt do thotë i nënshtruat ligjit për trajtim të ndërtime pa leje, dhe pas kësaj kua do thotë të gjitha ndërtimet që binë desh me planin regulative, rrezikojnë të rënohen dhe padyshim që do të rënohen dhe nuk do të ketë kompenzim për ato brona. Prandaj nuk ja dëshiroj askujt atë fat që shtëpia e tyre apo ndërtesa e tyre, objektet e tyre që të hinë nesër në listën e rënimit. Keni pasur ndonjë ankesë nga kompanitë ndërtuese, nga shtetarët, sepse po flitet shpesh një vepër e tillë, pra një bllokim që të mos bëhet ndërtime pa leje ka qenë edhe një ngulfatje sa i përket edhe fuqisë punëtore për sezonin e verës që gjejnë punë. Realisht ne në ditë para, në mujt e parë, më themi më mirë, kemi pas një shqetësim të ndërtuesve se janë ndalet punën. Mirë po, qyteti Prizrenit ka mjaft lëna rregullative. Njën nga këto është dhe lagja jetari, ortakulli, lagjet ndryshme, qendra qytetit, gjithandej ka Dardania, Nishi, Dyshi, Kurilla, dhe të qytetet janë në plane, kanë plane rregullative. Dhe në ato zona është ndërtu, po ka dhe hapsira mjaft të cilat nuk përshfrytëzohen, dhe thot, ka hapsira për ndërtim, kemi venën, vetëm lagjën jetare, thejmë me plët përgjësia se janë bi 20 shtëpi të reja të cilat përbohen me leje, konform planit regulativ, dhe që nuk kanë asnjë problem, inspektorët janë në vëzhgim çdo ditë, kontrollë çdo ditë, çdo kohë kur kërkohet nevoja, të mbikëqyrin apo i përmbahen atyre, dhe po të them, ndihem mirë, sepse përbohen disa lagje tani më, me parametra shumë të lejushëm, shumë moderne dhe besoj që do të kemi do lagje të bukura. Sa po ka, keni pas do një ankesë nga shtetarët, sepse po shihet që shpesher shtëpit që po ndërtojnë janë shumë afër nga njëra tjetra, është ndonjë marrëveshje mes atyre që banon aty afër, apo ka ndonjë plan regulativ se sa duhet të jenë larg njëra tjetrës? Po, ato përcaktuhen me kushtet e ndërtimit, kanë drejtoria e urbanizmit i ka dhe parametrat i ka kushtet që i jep ato, po janë distanca ndryshme, do thotë, nga rruga, nga fshinjë, po, nga fshinjë mes veti, rrugët, janë diçka që rregullohen, do thotë, dhe besoj se gjitha ato që janë me leje, të cilat kanë leje dhe shkojnë në harmoni me kërkesat dhe planet rregullative, padyshim që i kanë të gjitha parametrat që mund të kenë leje dhe nuk ka në shqetësim, sepse asnjë shtëpi nuk lejohet të jetë më afër se sa 3 metra nga fshinjë, nga parcela fshinjet për të lanë dritare, për të lanë hapsirën dritëqem. Do thotë, nëse ndërtuan dy shtëpi në atë distancë, distanca mes tyre do të jetë minimumi 6 metra, që do thotë ka hapsirë po. Nëse do të ketë dritare. Po, nëse do të ketë dritare, do thotë ka hapsirë për gjithë brem, ka hapsirë për ndritëqem, ka hapsirë për gjitha. Në rast se s'ka, mund edhe të atakuan, të mirë po ndritëqimi dhe gjelbrimit janë pjesë të tjera, do thotë. Kështu që padyshim që ato ku ka leje, ato objekte që merren me leje i plotësojnë këto parametra. Do shta nga një herë mund të ketë edhe të i kalimi për shkak të zonat të ndryshme, për shkak në qendrën historike kemi çdo parcelë e cila nuk kalon 100 metër katror, mund të shfrytëzoj deri 100%. Po qovë dhe 101 metër katror nëse ka, nuk lejohet pastaj, do thotë, krijohet më një herë hapësira që do të lihet për gjelbrimin, për oborin, kopshtin, gjëra të tjera. Si është gjendja në qendrën historike? Ka ndonjë problem tani, ka ndonjë ndërtim të ri që po tani ka hasur pengesë faktikisht sa i përket lejes rregullimit. Tani u them me plot përgjegjësi që nga marsi kemi kontroll plot. Kemi edhe një inspektor i cili është i caktuar për këtë emrum me vendim të kryetarit të komunës sepse i jep dhe ligji për qendrën historike të Prizrenit dhe është në kontroll plot. Është në kontroll plot sepse inspektori ka menaxhim gjatë 24 orëve atë zonë. Dhe çdo gjë është në kuadër të parametrave dhe lejeve, megjithëse ka zëra, ka shoqata, ka grupe ndryshme që flasin vazhdimisht sepse ata kanë vetëm një zonë ose kanë vetëm atë pjesë aty ku shohin vetëm gotën gjysmë të zbrast, jo gjysmë të plotë, por gjysmë të zbrast, dhe ne u bëm thirrje që dalin edhe nga qendra historike për të pasur si po zhvillohet qyteti i Prizrenit, komunën tonë si, se ne nuk i kemi vetëm një qendër prej 1000 metër katror, po kemi të gjithë komunën, të gjithë qytetin dhe pa dyshim që jemi të kënaqshëm edhe me qendrën historike. Zoti Bytyqi, kur jemi te kjo pjesa e ndërtimeve pa leje, si është gjendja me Prevallën? Ka ende atje për të rënuar apo është përfunduar gjithçka?
Po, me kontaktet që kemi të ko paskoqme me Ministrinë e Mjedisit dhe Planifikimit Hapsinor, atje me vetë që kam jetë faza fundit, por për shkak të kësaj zgjate që ndodhi të boshllëkut të institucioneve, deri në krijimin e tyre, tani më vetë po më duket se jemi në fazën e krijimit dhe besoj që do të fillohet, kanë mbetë edhe disa objekte atje. Ne për momentin i kemi të pezulluar me kompetencat apo më thonë më mirë, kemi operimin e kufizuar atje, për shkak që tani ajo zonë ndodhet në menaxhimin e Ministrisë së Mjedisit, por në momentin që ata do të na delegojnë, do të na sjellin, do të na dhënë sërish kompetencat, drejtoria jonë është e gatshme të merr të gjitha përgjegjësitë çfarë do të kërkohet nga ne. Zotë Vitiç, do të bëjmë një pushim të shkurtër në blok marketing dhe do të vazhdojmë për sëri vizetën. Shkojmë me marketing. Televizioni Opinion fton të gjithë këngëtarët të cilët dëshirojnë të jenë pjesë e programit të vitit të ri 2015 të vinë në lokalet e televizionit për të dorëzuar audio CD-n me këngët për pjesëmarrje në programin e vitit të ri 2015. Pranimi i këngëve bëhet çdo ditë pune nga ora 10 deri në orën 20. Afati i fundit për pranim është data 10 dhjetor. Për çdo informacion kontaktoni në numrin e telefonit. Momente prallore, pritime të veçanta, lumturi të pafunta, kujtojeni për herë. TV Opinion për herë të parë në Prizren ju ofron mundësinë që përmes kualitetit HD të keni për herë pranë vetes këto kujtime. Gjirim profesionali dasmave dhe ditëve tuaja të veçanta. Zgjidh cilësinë, mbaj kujtimet e bukura. Televizioni Opinion, lideri dëshmuar për profesionalizëm. Kulla Tenda ofrojnë tenda, karriga dhe tavolina me qira për dasma dhe engjët tuaja familjare. Tenda të thjeshta apo ashtu edhe ekskluzive. Cilësi, korrektësi dhe shërbime profesionale vetëm te Kulla Tenda. Rezervoni më njëherë. Kulla Tenda në Tor Kosovën. Nëse ju nuk e dini çka është kualiteti, ne ua sjellim atë në shtëpi. Kujdesemi për ju që të jeni afër natyrës. Do të trokasim çdo derë. Do t'ua sjellim natyrën në shtëpi. Nga natyra, në për natyrë. Riafër natyrës. Uj natyra. Qumshti freskët i kullosave tona të pasura në qumshtoren Sharri nga stafi profesional përpunohet me një teknologji moderne me standarde evropiane që plotson të gjitha kërkesat e konsumatorve. Qumshtoria Sharri prodhon 18 lloje të produkteve të qumshtit. Kos, Ajran, djath të bardh, djath Sharri, djath ekskluziv me recetë internacionale, gjiz dhe produkte të tjera të qumshtores Sharri janë me cilësi të vërtetuar. Prodhimi, paketimi dhe transporti garantojnë sigurinë, cilësinë dhe pastërtinë e qumshtit. Qumshtoria Sharri, emri i cilësisë së produkteve të qumshtit. Shkolla private e muzikës Studio Helix në Prizren ka filluar me regjistrimin e kandidatëve për vijimin e kurseve në këto drejtime. Vallëzim popullor me Hajdar Eles Kurtajn. Balet dhe balet modern me Albulena Shalën. Gitar me Valon Gashin. Në piano me Edon Ramadanin. Bateri me Faton Aliun. Këndim Mark Marku. Kori fëmijëve do të udhëheqet nga Gjykfidane Hoxha. Kandidatet e interesuar mund të marrin aplikacionet për njërin nga këto drejtime në adresën Qazim Berisha numër 12 në lagjen Bashdarane prapa rrethit. Mirë se vini në restorantin familjar të Beska, skarat dhe furat me specialitete, gatime e salata nga më të ndryshmet, ofrojmë ato që mund të përjetohet vetëm në këtë restorant. Restoranti familjar të Beska që gjëndët mu përbal krujeve të Shatërvanit është vetë Prizreni në miniatur. Aty mund të organizoni seminare dhe takime të ndryshme, ahengje dhe dasma. Restoranti familjar të Beska është vendi ku bashkohen kënaqësia shpirtërore dhe gastronomia prizrenase.
Mobileria Real, një ndër prodhuesit më të suksesshëm të mobiljeve të ndryshme. Specialiteti i kësaj mobilerie është prodhimi i kuzhinave moderne të pajisura me elementet e teknikës së bardhë ose me mundësi të dizajnimit klasik të kuzhinës. Një nga aktivitetet e përsosura mirë të kësaj mobilerie është dizajnimi dhe prodhimi i mobiljeve për zyra të profileve të ndryshme. Tavolina plus karige për trapezari dhe për lokale. Dhoma gjumi, dhoma të fëmijeve, si dhe garniturat të cilësi së lartë. Qëndrueshmëri, rehati dhe besueshmëri në mobilerin Real. Adresa rruga magistrale Prizren, Zhurmë. Fat Group, e cila mbarë në vete ekipet e specializuara të ndërtimeve të larta, tani më ndërtuan kompleksin afaristo banesor në Prizren me standardet më të larta bashkohore të ndërtimit. Kompleksi banesor është i përbërë prej tre bloqeve. Ofrojmë banesa nga 65 deri më 117.92 metër katror, të cilat posedojnë nxemje qendrore klimatizim, ashensor me mirëmbajtje, sistemi kablovik, telefon, internet si dhe parkingje të jashtme. Ofrojmë gjithashtu lokale dhe garazha me standarde evropiane. Një jetë ku të gjithë e dëshirojnë. Shikues të nderuar, pas këtij bloku marketingu do të vazhdojmë bisedën me mysafirin tonë në studio, zotin Bedri Bityçi, drejtori inspektorateve në komunën e Prizrenit. Zoti Bityçi, ndoshta pak i kushtojmë kohë më tepër sektorit të ndërtimtarisë, ndoshta e thatë edhe ju vetë që është një ndër sektorët më të rëndësishëm. Po si është gjendja me sektorët e tjerë në kuadrin e drejtorisë suaj? Po, ne asnjëherë do thotë se kemi shpërqendruar vëmendjen edhe nga sektorët e tjerë, kemi qenë vazhdimisht aktiv, madje shumë aktiv edhe me inspektorët komunal, për shembull, kemi pa aksionet e tyre për largimin e shqetësve nga trotuarët, nga rrugën, nga stërshitësit. Dhe realisht sot kemi një pamje tjetër në trotuarët, ju kaloni më vetë thuaj çdo ditë në këtë rrugë, rrugën e flamurit, ishte në Nëna Tereza, po kjo tani ku ndodhi më afër nesh. Dhe shihni se sa çfarë gjendje është sot. Pastaj qylhane, rreth qylhanit objektet asaj që kanë qenë në një pamje jashtëzakonisht të keqe. Tani kemi një pamje krejt të re, një disiplinë krejt tjetër, një sjellje krejt tjetër edhe tregtarëve, edhe shesëve atë që kanë dyqanet asaj, po edhe ata që shesin ditëve tregut, do thotë kemi një rregullim jashtëzakonisht mirë. Pastaj rrugën Adem Jashari, rruga Ismet Jashari, cilat kanë marrë një pamje krejt të re, përveç një shqesimi që edhe sot unë e kam ngritë edhe në takimin e mëngjesit me inspektorët komunal që ne do ta diskutojmë edhe me shitësit, pronarët e dyqaneve që janë në rrugën Adem Jashari. Për mu dhe për shumë qytetarë të tjerë kemi pasur shumë ankesa, shitësit, pronarët e dyqaneve vendosin, si që keni pa dhe ju, karrige ulëse në trotuarë. Dhe realisht është një pamje që jo hjeshme, ne do të kontaktujmë tani më lokal për lokal se cilët pronar dhe nuk do të lejojmë më që ata të ulen dhe të bëhen pengjes për kalimtarët e rastit në të rrugë. Nëse ka nevojë do të kërkojmë edhe mbështetjen e institucioneve tjera, në këtë rast policisë dhe kujdo qoftë tjetër, dhe të gjithë ata që do të zinjen tani në këtë formë, do të duke ulën në trotuar, duke vendosur karriget e tyre, duke vendosur lojrat në që po vendosin ato lloj lojra që luajnë shpeshherë asaj siç kemi pani, do të xhobiten me dënimin mandatore dhe kjo përfundimisht do të mbyllet si kapitull, sepse nuk ka nevojë shitësit janë në trotuar, të janë në rrugë të ulur, të pengojnë apo të ngacmojnë ata komësorë që do të thonë cilët kalojnë atje. Shitësit kanë vendet e tyre, dyqanet e tyre, lokalet e tyre dhe duhet të rrinë të qëndrojnë brenda atyre dhe jo në trotuar dhe mendoj që dhaja do të merë një pamje tjetër, do të jetë një diçka që do t'i jetë kuhës cilën e kam kalu. Pastaj inspektorët sanitarë po ashtu janë vazhdimisht terren edhe me ligjin për dohanin, edhe me kontrollin e cilësisë ushqimit, restoranteve, pastërtisë, nivelit higjieniko-sanitar, gjithë ato. Realisht tani këto ditëve që kemi fillu se kemi një numër të madh të bizneseve dhe lokaleve hariste të cilat e kemi xhobit dhe kemi fillu të pranojmë edhe dënimet, shohim dënimet e shqiptuara. Dy dënimet që kemi marrë tani këto ditë nuk jemi të kënaqur dhe ne po planifikojmë që javën tjetër të bëjmë një takim përfaqësues të gjykatës dhe shohim se cilat janë, sepse realisht janë dënime minimale dhe ne konsiderojmë që nuk janë në rregull ato. Ligji parasheh qartë, është shumë i prerë,
të gjithë ato dyqane, ato lokale, hotele, të cilat hasen duke konsumun duhan, ligji parashet që është 3.000 për subjektin e farist, dhe 500 për përgjithsin e hapsirës dhe 50 për dohanpirës. Dhe ne, këto dy gjoba që kemi pasë janë shqiptum nga gjukatës, nuk janë nivel, po shpresojmë që këto të përmirësohen pas takimi që do të kemi, dhe edhe kjo lëmi do të besoj që do të rregullohet, sepse të gjitha ata që binë desh me ligjin për dohanin, ne mendojmë që do të sankcionohen, sepse jemi të obliguar që të respektojmë ligjet që nxirren nga Kuvendi i Republikës së Kosovës, qofshin ato të dëshirueshme ose mos themi ndoshta të padëshirueshme për qytetarët, por ne ashtu siç na vini jemi të obliguar të zbatojmë, edhe pse ndoshta nganjëherë gjobat, dënimet janë të larta, por ne nuk mund të zvoglojmë, ne nuk mund të ndërhyjmë ato, sepse ashtu i ka parapo Kuvendi i Republikës së Kosovës dhe ashtu ne do të zbatojmë të gjitha ato. Dhe sektorë tjerë kanë qenë, janë dhe vazhdojnë të janë në kryet dhe tyres, edhe pse kim ndoshta nga njëherë pengesat ndryshme, mirë po emi mundu që ti minimizojmë, që ti te i kalujmë ato pengesat, qëfar dhe natyre qofshin dhe po besoj që jemi në kryet dhe tyres, po i përgjigjimi kërkesave, sfidave, pengesave që kanë qytetarët e komunës tonë, dhe një gjendje po shihet që është e kënaqshme. Kemi bashkëpunim me qytetarët dhe nga studia ju i ftoj që të vazhdojmë akoma më tepër të bashkëpunojmë të gjithë qytetarët e komunës Prizrenit që kanë një shqetësim për cilin do dikaster, për cilin do inspektor që kanë një pakënaqësi qoftë në sjelljet e tyre, qoftë çfarë do forme të vinë drejt në zyrën time të parashtojnë kërkesën dhënat e tyre do të jenë konfidenciale, do të jenë të fshehta, s'do dinë askush pse këtu, ose me shkrim ose drejt pas drejt do thotë po i mirpres të gjithë ata qytetarët që kanë ankesë, në cilin do inspektorët dhe çfarë do problemet që kanë, sepse vetëm me një bashkëpunim të tillë, vetëm duke ditë sjelljen e secilit nga zyrtarët tonë, se si po sillen në terren, ne mund të përmirësojmë ato lëshime, gabimet, me të ndryshme që mund të jenë në terren. Zotë Rëdiqi, shpesh herë në për qytet vrejmë, edhe pse nëse bëjmë një krahasim me vitet e kaluara, është një përmirësim shumë i madh, me ekspozimin e mallrave jashtë dyqanit, sidomos tash sezonin e verës dhe të vjeshtës me ekspozimin e perimeve dhe pemeve. Sa është ndërmarrë rreth kësaj tashmë forme të shitjes, sidomos nga marketet e vogla që gjenden nëpër rrugëza të ndryshme? Realisht ne kemi trashëguar një gjendje jo të mirë në këtë drejtim, jo vetëm me produktet ushqimore, edhe tekstilet, të gjitha ato është kriju një pamje jo mirë edhe për syrin, edhe për kushtet e rujtjes, edhe të gjitha ato kushtet në cilat shumë herë ndalohen, për shembull ne kemi has raste të ndryshme ku është has pijet e gazuar ose lëndë të produkte ndryshme në 40 gradë temperaturë duke qëndruar direkt në rrezet e diellit, ku të gjitha ato ndalohen rrëpsisht qëndrojnë ato. Pastaj qofshin edhe produkte tekstile, një produkt i cili qëndron 30 ditë, 15 2 muaj në 40 gradë, padyshim që do të humb cilësinë e saj, do të humb ngjyrën, do të humb ato. Dhe aq më tepër do thotë kur kemi të bëjmë me produktet ushqimore. Në këtë drejtim, ne ju kemi njoftu pas vendimit që kemi nxjerrë si drejtori që të gjithë shitësit, qofshin dyqane, markete, stërshitës, kushdo qofshin ata, të shesin e vene adekuate në tregjin, në brenda hapsira të tyre, dhe të brenda kushtet, parametrat të jumë që produkte duhet ruhen. Dhe tani kemi një gjendje, kemi akoma për të bënë, pa dyshim që kemi akoma për të bënë, por ne kërkujmë edhe bashkëpunimin e qytetarëve, vendi jonë dhe të merë një pamje tamam evropiane, ashtu si që takon. Kjo ndoshta mos themi, sepse një kohë gjatë tregtarët tonë ndoshta kanë komuniku me lindin, për mes lindis, dhe është një shprehi gati se në gjashme thëmë vendet si Turqia, vendet ndryshme, por një gradualisht do t'i kthejmë hapsirave, sepse qyteti jonë nëse kim shumë hapsirë për të anku, në paktën në saj përket hapësirat lokale nuk kemë nevojë më anku, se thuja çdo shtëpi në qytetin e Prizrenit e kanë nga një lokal dhe ne mendojmë që të gjithë këta duhet të marrin dyqane, duhet të vendosin dyqane dhe të kemi të kushte të standarde, të rujtës, si që kanë gjitha vendet tjera.
Qyteti Prizrenit ka një hapësirë të mjaftueshme sa i përket tregut të gjelbërt. Mirë po nuk funksionon si duhet. Edhe pse gjithë ajo hapësirë është pjesa më madhe është zbrazët, shesin rreth tregut, apo ditëve të tregut, ditëve së mërkuar, shesin edhe në përrrugë. Sa është mundur që të hiqet kjo dukuri që të shkojnë të gjithë të tregut gjelbërt të shesin aty? Kjo dukuri do të hiqet, por realisht sa i përket tregut gjelbërt ne si komun kemi disa konteste pronësore juridike, cilat jemi në rrugës sipër për të zgjidhur, po shpresojmë që ne të afrojmë shumë shpejt të zgjidhim. Dhe sa po të përfundoj kjo fazë, sepse ka qenë një shqetësim edhe qytetarëve, mirë po ne ashtu kemi trashëguar dhe po mendojmë që tani vetë ta përmbyllim këtë shqetësim dhe në moment që do të bëhat zgjidhje të gjithë shitësit edhe rreth tregut gjelbër edhe në për rrugë tjera do të drejtohen në këtë destinacion tregut gjelbër dhe tregje tjera të cilat i kemi dhe po shpresojmë në të ardhmen shumë shpejt që drejtoria e shërbimeve publike do të hapë një ankand ushtar për ndërtimin e tregjeve të reja dhe këtyre të ekzistuese do të bëjmë një ndërhyrje në ato dhe do të kemi hapësira të mjaftueshme, komode dhe shumë modern që edhe trujtjes edhe shitjes gjitha produktet me çfarëdo bazë qofshin ushqimore, tekstile, shtazore, çfarëdo qofshin do thotë ne do të kemi hapësira të mjaftueshme dhe kushte shumë komode për të tregtuar, për të shitur ato produkte. Si është gjendja në aspektin e produkteve të afateve të skaduara? Keni pasur raste në ndonjë dyqan apo në ndonjë kompani e cila ka pasur produkte me afate të skaduara? Realisht këto janë minimale, me aqë sa ne kemi ose sa kemi pas ankesa, sepse inspektorët janë vazhdimisht në teren. Mund të ketë në i raste që 8 mujë ditën mund të theme plët përgjësi se kemi 2-3 raste, dështë në disa produkte të cilat vlera tyre është minimale, po pavarësisht vlerës, do thotë nëse një produkt është i skaduar dhe nuk ka emër tjetër, ne do të kujdesim për atë. Por në këtë drejtim qëndrojmë mirë, sepse është kujdesja edhe vetë kompanive, vetë ndërmarrës që të mos kenë, sepse një pjesë e tyre rimbursohet kur ata lajmërojnë asgjësimin aty mande për shkak të skadimit ose për shkak defekteve ndryshme që hasin gjatë tij. Dhe ne po mendoj që qëndrojmë mirë këtë fushë dhe nuk ka ndaj shqetësim, nuk ka ndaj vend të madhë për shqetësim nga qytetarët tonë, sepse inspektorët janë vazhdimisht në teren. Është përhapur më herët një aferë sa i përket mishit të pulës për një rast në komunën e Prishtinës të vdekjen e një të riu. Më vonë u dëmantua se nuk ishte nga kjo. Keni pas ndonjë ankesë në shtetin e Prizrenit në komunën tonë rreth këtyre gjërave? Jo, ne jemi vazhdimisht, kur kemë shqesimit natyrave të ndryshme, edhe këtë ras me mishin e pulës dhe me gjuhën e verës që ishte në bekë të këdelet, jemi në kontakt vazhdushme me Agjensinë e Ushqimit dhe Veterinaristë Kosovës, dhe realisht nuk kemi asnjë shqesim, jo në qytetin Prizrenit, po në komunën tonë, nuk kemi asnjë shqesim sa i përket produkteve të mishit pulës. Dhe në të momente, kur ne përflasim, nuk kemi pas asnjë shqesim të atilë. Cilat janë planet e drejturisë e inspektoratëve se i përket, tash jemi në përmbyllit të këti viti, po se i përket viti 2015? Ne kemi plane, kemi një projekt të cilin për momentin nuk e mund të realizojmë, që kemi premtu qëtarë për Prizrenit dhe që është një prioritet i drejturisë tonë, është pastrimi hekurudhës binarve që nga stacionit Renit dhere në dalet qytetit Prizrenit, po për shkak të redestinimit të mjeteve, për shkak që kjo nuk ndodhi si rezultat i moskrimit të institucioneve me ku, ne do të kemi këtë prioritet që në fillim të vitit 2015, do të bëjmë pastrimin e trotuarit, do të bëjmë e zonë, sepse realisht tani kemi një zonë e cila sa po të hinë në qytetin Prizrenit për kundër shumë investime që janë bënë në infrastrukturë, ka marrë një pamje jo të mirë, jo të këndshme, për shkak se çdo kohë është bënë mbikalime të binarve, pastaj shitës të druve, punëtorit ndryshme, në afërsim, bi binarë, dhe këta do të eliminojmë një, së shpetit dhe të sapot të hymë në vitin 2015, do të marrim i masat dhe binarë do të këthejen infrakosit gjithësisht të hekurudhave të Kosovët, do të jenë gashëm, sepse edhe ata kanë kërku nga një që t'i pastrojmë, dhe ata po parashojnë që t'kenë investimi, që t'reni sërisht të silën qytetin e Prizrenit. Pastaj aktivitetet ndryshme, ne kemi mendu që dalim dhe të themi se lokali, restoranti,
filon ndërmarrja apo kjo ndërtuesi këtu nuk i plotëson kushtet. Por nuk ka dukse mos është shumë e vrasht në formasi. Do të vazhdojmë nga fillimi i vitit 2015 të përzjellim kompani. Të shpallim, të falenderojmë, të japim mirënjohje për cilësinë, qoftë cilësinë e prodhimit, produkteve, mirëmbajtjen, të gjitha sektorët ndryshme do të përzjellim sepse do të pomendojmë që do të rrisim konkurrencën dhe garën mes biznesëve. Se në moment kur do dalim se një restorant, një lokal, një hotel, një ndërmarrje ka këtë standard, padyshim që do të rritet kërkesat për në ato produkte ose në ato shërbime që i ofron e ndërmarrje, dhe ne kemi menduar që të ngrisim këtë konkurrencë dhe do të vazhdojmë që të bëjmë një konkurrencë në këtë fushë dhe besoj që do të kemi edhe rezultatet e arshme më të mira se sa që kanë qenë deri tani. Zoti Vriç, unë ju falenderoj që gjetët kohë për marrë në emision së bashku me mua dhe besoj se edhe shikuesit janë të kënaqur me informacionet që dhënë rreth drejtorisë suaj dhe uroj që puna juaj të vazhdoj më suksesshëm në vitin 2015. Faleminderit. Faleminderit shumë edhe për jush dhe shfrytëzoj rastin për fund që të dha një ftim për të gjithë dhe të ndalim pak në sektorin e ndërtimit, sa aty po hasimi nga një herë më tepër lëshime. Dhe unë i bëj thirrje nga studia juaj të gjithë ndërtimtarëve, të gjithë atyre që mirën me ndërtim, inxhinier, arkitekt, punëmarrës, punëkryes, të gjithë atyre që nëse nuk kanë ose nuk kanë kohë, nuk mirën me shfletimin e ligjën fuqi rregullore, të drejtojnë drejtorisë inspektorate, të shohin, të marrin, ne jemi të gatshëm të ofrojmë të gjithë qytetarëve, po aq më tepër do thotë këtyre që mirën profesionalistë në fushën e tyre, t'i ofrojmë dokumentacionet e nevojshme, ligjën fuqi rregullore, udhëzimet që të mos bijnë edhe ata ndeshse, sepse ne nuk jemi këtu për të ndeshkuar ata, por jemi për të ndihmuar, për t'i lehtësuar punën, çasën, dokumentacionin, gjërat të gjitha ato që atyre ju duhen, ju bëj thirrje që të vinë dhe të mos kemi ndoshta ndëshkimin në teren sepse janë të panevojshme kur ka mundësi që të shfletohen dhe të kenë dorë, sepse kemi ndryshime, kemi ligje të reja, kemi udhëzime të reja, të cilat ndoshta një pjesë e tyre ose nuk i ka rënë dorë ose s'kan pas kohë që të mirën me to. Ne ju bëjmë thirrje që të vinë ta shfrytëzojnë këtë kohë, që të janë ngjarë, të janë në rrjedhë me gjitha ato që po zhvillohen në vazhdimsi, do thotë. Atëherë edhe njëherë faleminderit. Faleminderit edhe për ju. Dhe besoj se me siguri një punë e tillë do të ketë sukses dhe do të bëhet një vetësim i qytetarëve sa i përket marrjes së lejeve të ndërtimit. Faleminderit. Shikues të nderuar, falenderojmë Zotin Bytyçi, i cili me të vërtetë na dha disa informacione se i përket, dhe unë i bashkohem njoftimit të tij që keni kujdes që të përgatiteni në sezonin e dimrit dhe të pranverës, që të përgatiteni me leje dhe të pajisni me to në mënyrë që ndërtimet e juaja të kenë sukses dhe të mos keni probleme. Ne falenderojmë Zotin Bytyçi, por falenderojmë edhe ju për mendjen. Natën e mirë.